没有，就是调的没有很大。啊，咱俩是忙还干干干兄弟干兄弟。Kemi gatishmëri më maksimale se asnjëherë tjetër sepse kemi nxjerrë edhe mësimet e eksperiencave të shkuara. Situata ishte e paralajmëruar, natyrisht që fuqitë njerëzore jo tonat apo logjistike, por çdo shteti sa do të fortë, sa do të madh në këto raste janë të kufizuara. Siguria e jetës të banorëve në këto zona të rrezikuara është absolutisht parësore për ne. Përmbytja është eminente dhe tashmë është diçka që është shumë probable të ndodhë, tashmë ka filluar dhe dalja e shtratit, siç po e shikonin edhe vetë. Por e rëndësishme është që ne të marrim masat sikur më e keqja do të ndodhë. Gjithmonë përgatitemi për më të keqen. Jemi pranë kufive të vitit 2015, pra parashikohet një situatë që mund të jetë shumë kritike edhe duhet shmangur katastrofa.